5 persona janë arrestuar nga policia në Korçë e Pogradec duke transportuar 18 emigrant të palishëm kundrejt pagesave që shkonin nga 500 deri në 1000 euro. 70 trafikant klandestinësh janë arrestuar për gjatë viteve 2019-2020 nga policia e Korçës. 5 persona janë arrestuar në 24 orë të fundit nga policia e shtetit për shkak se kundrejt fitimit ndihmonin emigrantët nga vendet e botës së tretë për të shkuar në destinacionin final në vendet e Europës. Janë goditur në total 2 grupe dhe më konkretisht në prangët e policisë kanë rënë 3 laçan, shtetasit MK 35 vjeç, FF 20 vjeç dhe EL 23 vjeç, të cilët u kapën nga policia në afërsi të fshatit Zemblak, duke transportuar me 3 mjete në drejtim të Tiranës kundrejt shumës 1000 euro, 15 shtetas të huaj emigrant të palishëm të hyrë nga Korçë. Ndërkohë janë arrestuar edhe 2 shtetas të tjerë, EJ 21 vjeç, banues në Pogradec dhe FD 24 vjeç, banues në Korçë. Pasi në hyrje të qytetit të Pogradecit u kapën nga policia duke transportuar me mjet në drejtim të Tiranës, ku drejt shumës 500 euro 3 shtetas të huaj, që ishin gjithashtu emigrant të palishëm. Të 5 këta persona do të përballen në gjykatën me akuzën ndihmë për kalim të palishëm të kufive, kryerje në bashkëpunim. Këto nuk janë rastet e para të goditjes së kësaj veprimtarie, pasi në ditët ose javët e fundit ka patur të tjera aksione për arrestimin e këtyre shtetasve, të cilën ndihmojnë emigrantët të përshkruajnë kufirin shqiptar.